Se tu acha que o populismo é um comunismo que se diz em positivo, se te alarguem, que se chetzina. Te faz, Daniel, isto é propaganda acha forte, gane partis punas, na te cosice que isto é embri, propaganda acha veritare, sa gjith populli isto é bindur, që ne ishim në gjendje, një populli për 2 milion vetës, të përbalonim sulmet e gjithë botës. Sot është atëherë e merrim seriozisht, s'kemi pse të ishemi hipokritë, por sot duket çmenduri. Çmendurini infinit. Me këto krijovi idenë duke ndërtuar bunkerë, duke bërë tunele, krijovi idenë popullit që ne ishim të aftë për të përballuar sulmet nga jashtë. A paranoid schizophrenic who becomes the leader of a country and builds thousands of bunkers under some presumed threat and makes the entire population believe that Albania is in danger and we have to protect it because it's the most powerful country in the world and that he's going to secure everybody's livelihood and they don't know any better. Right, and so they start to trust him. You trust that person who's saying they're going to take care of you from some perceived danger, whether or not the danger is real. And obviously, we know the danger wasn't real at all. Se të thash, Enver Hoxha ishte për tërë shtetin shqiptar, si ikonë që theshim ne, do më thënë si mbret. Shqipëria ka qenë me izoluar në atë tërë të shtetë. Unë s'kisha shumë frike. Unë flisë një edhe aere, unë thesha si do më marrin në njerë në burke dhe mua, po jo, e flisë një atë drejten që kisha. Si e lë kishim neve, nuk u kujtomi në Zotë, në më thënë, Zotë nuk kujtoshe. Që i ku gjagjaj që orat i gjagjaj, atërë në sekuestruan të erë komplet, me bakti, me kusi, me të levence, me të nxere, me të tërë.